Vetëm pak javë nga vendimi për marrjen ose jo të statusit kandidat mbahet sot në Bruksel takimi 6 i Këshillit të Stabilizimit Asociimit BE-Shqipëri. Takimi do të drejtohet nga ministri I punëve të jashtme Ditmir Bushati. Bashkimi Europian do të përfaqësohet nga zëvendës kryeministri dhe ministri I punëve të jashtme Evangelos Venizelos, si përfaqësues I presidencës greke të Bashkimit Europian dhe komisioneri për zgjerim Stefan Fylle. Në përbërje të delegacionit shqiptar do të marrin pjesë edhe ministrja e integrimit Europian Kleda Gjosha dhe kryetaria e Komisionit të Integrimit Europian të Kuvendit Majlinda Bregu. Këshilli I Stabilizimit Asociimit, I cili mblidhet një herë në vit, do të bëjë një vlerësim të përgjithshëm të zbatimit të MSA-s dhe do të diskutojë mbi çështje të rëndësishme që kanë të bëjnë me integrimin europian të Shqipërisë. Pikat kryesore ku pritet të fokusohet të gjithë diskutimi janë reformat në gjyqësor dhe lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Lidhur me gjyqësorin, vendi inkurajohet të bëjë sa më shpejt strategjinë e re për gjyqësorin 2014-2020 me përfshirjen e KLD-s. Gjykatës së lartë kushtetuese, prokurorisë dhe avokatit të popullit, duke marrë parasysh rekomandimet e Komisionit të Venecias. Bashkimi Europian vizon rëndësinë për forcimin e sistemit disiplinor për gjyqtarët dhe prokurorët dhe krijimin e një gjurmë provash për dënimet në vijim të masave disiplinore. Sa I përket korrupsionit në gjyqësor, Bashkimi Europian thekson se rreziku I korrupsionit dhe ndikimi jo I duhur për transferimet dhe promovimet e gjyqtarëve nuk janë trajtuar mjaftueshëm dhe korrupsioni në gjyqësor mbetet një problem veçanërisht serioz. Të gjitha rekomandimet priten të formatohen në një dokument prej 24 faqesh. Ndërkohë ditën e martë, ministri I punëve të jashtme Ditmir Bushati do të marrë pjesë dhe do të drejtojë takimin e Këshillit të Adriatikut dhe Jonit. Takimi do të analizojë turin një vjeçare të presidencës shqiptare, duke u ndalur në të gjitha aktivitetet e kryera gjatë një viti dhe gjatë tij do të bëhet transferimi I presidencës tek Bosnjë-Hercegovina.